Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ja me kë do të bashkëpunojë Gjesti për këngën e tij të parë. Pasi korri suksesin gjatë rrugëtimit të tij në Big, Gjesti po përgatitet për t'u rikthyer suksesit në skenën muzikore. Nëpërmjet një fotoje të publikuar së fundmi në rrjetet sociale, këngëtari ka ngritur aludimet se po përgatitet për projekte muzikore, pasi ka shkruar: Ju ka marrë malli për muzikë? Ndërkohë në rrjet po gumëzhijnë postimet e shoqëruara me një pjesë kënge që mendohet të jetë një bashkëpunim mes Gjestit dhe artistit të njohur Emra Bra. Gjithashtu nga ana e këtij të fundit gjatë rrugëtimit të Gjestit në Big ka patur një përkrahje të madhe, si dhe nga ana e Emra Bra së fundmi në rrjet ka pasur një postim ku paralajmërohet një projekt i ri muzikor.